Koloneli shqiptar Dritan Demire ka reaguar pasi OKB-ja me shumë mijë zvota që ka njohur si gjenocid masakrën e Srebrenicës. Ai ka kërkuar më tej nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti që të përgatit dosje dhe t'ju kërkojë ndërkombëtarve që të njohin dhe gjenocidin serb në Kosovë. Stëmbjell është tutaj i dokorësh. Pas votimit në Këshillin e Sigurimit të OKB-s për rezolutën e gjenocidit serb në Srebrenicë, qeveria Kurti duhet të përgatisë dosjen dhe të kërkojmë komunitetin ndërkombëtar të njohë gjenocidin në Kosovë gjatë viteve 98-99. Vetëm kështu qetësohen shovinistët serb. Ndërkohë, nëse vazhdon me kërcënime dhe të bëjë si fort, Perëndimi duhet ta sanksionojë sa më parë, ka shkruar koloneli Demiraj në një postim në Facebook. Memoratimin e rezolutës së OKB-s më në fund do të ketë edhe një datë në cilën të përkujtohet tmerri i Srebrenicës, masakra e kryer gati 30 vjet më parë.